vjeni mosh, gjërat s'kam se ecin më shpejt. Rrjedhin shumë më mirë kur bëhen ngadalë, akoma më mirë kur shoqërohen nga duart rrokitet e publikut për Margarita Xhepa. Sala e Pallatit të Kongreseve është në këmbë për artisten Margarita Xhepa. Faleminderit. Shumë faleminderit. Do të të ftoj të ulesh bashkë me 2000 ca spektatorë. Festivali është pa diskutim fest. Ngjarje e rëndësishme muzikore ku të gjithë kënaqemi nga tingujt e muzikës dhe të këngëve. Por jeta nuk është do ditë fest. Fatkeqësisht, nga viti në vit, shumë edhe këtë vit, gratë shqiptare janë viktima të dhunës në familje dhe jashtë, viktima të një dhune ekstreme që shumë prej tyre fatkeqësisht gjatë këtij viti i ka çuar edhe drejt vdekjes. Sonte, ne kemi dashur që në mënyrën tonë, nëpërmjet interpretimit të artistës së madhe, të japim zë dhe një mesazh të gjithë atyre që po na ndjekin. Artisti i vlerësuar si nderi i kombit dhe artisti i popullit e sfidon moshën duke qenë ende aktive dhe duke pranuar ftesën për të ardhur në festival për të cilë jo historinë e saj, po historinë e një gruaje, që nuk është fatkeqësisht vetëm një gruaje, është shumë grave. E shumë grave shqiptare, të cilat kanë nevojë për fuqinë dhe forcën tonë, për të thënë që mund t'ja dalin dhe mund të shkëputin nga dhuna. Dhe nuk është kur vonë për të rifilluar jetën. Zonja dhe zotrinj, Margarita Xhepa. Jam këtu për të treguar historinë e dhimbshme të një bashkose. Emrin nuk kam më rëndësi emri. Mbi emri, tërë jetën kam bajtur mbi emrin e ti dhe timin e harrova fare. Mosha e ikjes, 83 vjeqe, po motivi i ikjes, doja të shkoja në azil, të pushoja e qetë këto ditë që më kanë betur. Jemi rritur me iden se burri ka gjithmonë të drejta. Më martuan me një përbindësh dhe në asnjë moment nuk e kuptova, nuk e kuptuam. Ai rrinte pranë zjarrit, pinte duhan, pastaj u rrit, u ngrit prapë, pi ujë si gjithë të tjerët, dhe unë nuk e vura re, kur a i rëmbeu, karigen dhe mangjeshi kokës. Shtë, thash vetës, mos folë, riurt, është një inat i momentit, pasaj ti e di se janë burrat, gjithmonë bërtasin. Në fakt, nuk ishte faj, kishe shumë të drejtë, sepse unë kisha bërë një gabim, kisha haruar qepën që të ndaja nga salca, sepse i qepën nuk e duron dhe dot, nuk e treste stomaku. Me gjitha të karige a kokës funksionoi, se unë që në atë moment nuk e harrua kur qepën, kur. Jetova me një përbindesh
Dhe në asnjë moment nuk e kuptova që ishte i till. Njerëzit, kur më shikonin fytyrët të mavijosur prej grushtave të ti, flisim me zë babaxhani. Ska gjë, ri urtë. Mos u ndjej, mos e bëj nervoz, ti e di tash, burrat kshu janë gjithmonë bërtasin. Sa herë nuk numërohen rastet, kam shkuar e gjakosur në spital. Më shtynde deri ke dera jashme, më trishte zvarr. Sa herë, gotën e ujit më ka hedhur në fytyrë. Policia nuk bënte asgjë. Çfarë të bëja, ku të shkoja? U ktheva prapë në shtëpi, e lodhur, e raskapitur. Duke menduar se kohët po ndryshojnë, se kur të bëj diçka. Vendosa të vete në azil dhe atje të vdesë e qetë. Ai, kur dëgjoj fjallën azil, unë gritë, hapja arkën, mori kalashnikovin dhe treherë pam, pam, pam. Nuk u deshë më shumë. Shpëtova dhe nga grushtet, tani jam me lirë. Nuk është puna se ishte përbindesh, ishte njeri me temperament nervos, pasaj kishte dhe hallin e qepës, kusht të ndande nga salsa, s'kishte faj. Vuande nga stomaku. Policia tani erdhi me vrap. Me vrap. Numëroi gëzhojat, një për një, dhe harron se graci unë ka akoma gjallë. Një monolog shumë emocionuese dhe shumë i ndjerë dhe jam e sigurt emocioni është transmetuar të gjithë ata që na kanë ndjekur. Unë dua të pyes si një njerëz që ke jetuar, si një njerëz që ke udhëtuar, si një njerëz që ke shkëlqyer në skena, që ke marrë duart trokitjet e publikut, që ke patur një histori të bukur dashurie, një martesë të lumtur, një jetë të lumtur, një djalë të shkëlqyer. Sa e ndjen Margarita Xhepa peshën e kohës, vitet që ikin? Jam shumë lumtur. Kur dëgjoj kështu dhunën ka shi grave, shqetësohem si grua, si nën, si gjyshe. Kam lexuar diku me dhimbje, se një në tre gra dhunohet një grua, fizikisht, dhe vritet nga dora e një burri që dikur i ka thënë se të dashuroj. Grua nuk është faji jot. Kur mos është? Kur? Guxo dhe kundërshto. Gjithmonë kundërshto. Unë të falenderoj për këtë emocione. Ka qenë një kënaqësi e veçantë të kishim sonte në festival. Faleminderit. Dhe uroj jetë të gjatë për ty dhe paq sa më shumë energji, se energjia jote është e pashtershme. Unë e di që ty të pëlqen ta jetosh fort jetën dhe dua që ta bësh sa më gjatë. Sigurisht, jeta duhet të jam shumë e lumtur të them të drejtën sepse kam jetuar të gjitha ciklet e jetës dhe them që është gjithmonë një dhuratë. Çdo ditë që kalon, dhe është një dhuratë e bukur që e sot jam midis jush. Ju faleminderit shumë. Margarita Xhepa. Faleminderit.